hotelit Venus në magistralen Prishtin-Lipjan, ku sot rreth orës 3 të mëngjesit është raportuar një vdekje e një gruaje 34 vjeçare. Sipas policisë dhe ekipit emergjent, të cilët kanë qenë menjëherë në vendin e ngjarjes, ajo është pallur e vdekur. Ndërsa personi që ka qenë në një dhomë të, në raportin që i ka dhënë policisë, ai ka thënë se gruaja është gjuajtur vetë nga kati i dytë i këtij hoteli. Ne provuam të flasim me stafin e hotelit Venus, mirë po ata thanë që ngjarja nuk ka ndodhur këtu. Bëhet fjallë për Artila Kamerin, estetiste nga Gjakova, që vetëm një muaj më parë do të shfaqej edhe në ekranet e Big Brother. Aty, zonja Kameri do të shkonte si pjesë e një kompanie të sukseshme ndulimi. Por, qysh ndodhi vdekja? Policia ka qenë shumë e rezervuar në informacionet që ka dhenë. Megjithatë, ata kanë thënë se janë duke hetuar rastin. Nacionale ka mësuar se zonja Kameri ishte në dhomë me të paktën një person tjetër me inicialet A.B. Por, dyshohet që aty ishte edhe një grua tjetër, megjithse kjo nuk është konfirmuar. Nacionalja ishte në Hotel Venus ku ka ndodhur ngjarja, por s'morën vesh asgjë. Përshtjellimi u shtua edhe më shumë kur pak orë pas rastit tragjik, Artila do të bënte një postim. Nacionale ka mësuar që postimin e fjalë ishte bërë nga punëtorët e kompanisë së saj.